Parashikimi i motit në RTS. Zonja dhe zotërinj, për shëndetje, mirë se erdhët në rubrikën e moti duke analizuar formacionet barike në shkallë europiane. Presioni lartë atmosferik i pozicionuar në Europën qendrore, po ushtron aktivitetin e tij duke na garantuar stabilitet atmosferës në gadishullin e Ballkanit, por edhe në territorin e Shqipërisë në fillimin e vjeshtës astronomike. Pra në vendin ton për orët në vijim do të kemi kthjellime në pjesën perëndimore. Përgjatë luginave në orët e mbrëmjes do të ketë prani të mjegullës. Temperaturat edhe sot regjistruan vlera të ulta kryesisht në mëngjes në zonat malore 3-20 grad, zona qendrore 4-25 grad, në Bregdet 11 maksimumi 25 grad Celsius. Kosova për ditën e shtunë moti do të jetë me diell dhe prani të mjegullës në orët e mëngjesit. Temperaturat parashikohen 5-7 grad në orët e mëngjesit, gjatë ditës do të jenë me rritje 18 maksimumi 21 grad. Për 24 orët në vijim në vendin ton do të kemi hyrje në graduale të masave ajrore më të ngrohta nga mesdheu, të cilat do të favorizojnë mot me diell në pjesën e parë të ditës. Gjatë drekës pritet vranësira mesatare në zonën veri perëndimore. Temperaturat do të fillojnë të jenë me rritje më të theksuar në vlerat maksimale. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Bashkë ndajemi këtu duke ju lënë shoqërinë të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.